Sot nisin provimet e maturës shtetërore. I pari do t'jetë provimi i gjuhës së huaj, ndërsa në datën 10 qershor do të zhvillohet provimi i gjuhës shqipe dhe letërsisë, dhe në datën 18 qershor provimi i matematikës. Ministri Augerta Mnasiliu zhvilloi një takim me grupin e monitoruesve duke përcaktuar detyrat dhe penalizimin nëse rezultojnë shkelje. Po ashtu, përmes një videomesazhi, ministra inkurajoi maturantët që të zgjedhin universitetet shqiptare për të vijuar studimet e tyre. Janë rreth 28.000 maturant në të gjithë Shqipërinë që sot i nënshtrohen provimeve të maturës shtetërore.